Me motën bol madhunës ndaj grave dhe në Feriza i sot është mbajtur protesta paqësore ku morën pjesë 10 grave dhe aktiviste për të drejtat e njerëzit, ku kundërshtua fuqishëm dhuna në familje veçanarisht ajo ndaj grave. Organizatorët e kësaj proteste thanë se institucionet tona po tregohen mjaft neglizhente ndaj dhunës së shprehur, prandaj po ndodhin vrasjet e grave si rasti i fundit në Gjakov. Sipas statistikave policore, dhuna në familje rritet nga viti në vit. Sipas tyre, gjatë vitit 2015 janë evidentuar 1038 raste, gjatë vitit 2016 1227 raste, gjatë vitit 2017 janë evidentuar 1269 raste, kurse në periudhën janar-qershor të vitit 2018 janë evidentuar 628 raste. E po t'i kemi parasysh raste që nuk raportohen, besoj që të gjithë dimë që janë shumë fish më të mëdha. Edhe tani në këto qaste që ne po protestojmë, diku në ndonjë shtëpi po dhunohet një grua. S'ka rëndësi a është dhunë psikologjike, fizike apo seksuale, është dhunë që nuk le pasoja veç tek ajo, fatkeqësisht, por edhe tek armia e këtij shteti, tek fëmijët. Bëllmo vepra penale ndaj grave i regjistroni si lëndim i lehtë trupor. Bëllmo inskenime të vrasjeve për t'u paraqitur si vetë vrasje. Bëllmo divorcet i quaj të shkatrimi familjes, në raste ku ka dhunë, abuzim, divorci është shpëtim. Bëllmo nga cmimet dhe përdhunimet seksuale i quaj të provokime. Bëllmo i vrat vajzat e ndë palindu, ku kënga e pushkat duhet të jehojnë si përlindjen e djalit ashtu dhe për vajzën. Bëllmo me standarde të dyfishta edukuam djalin dhe vajzën. Bëllmo me diskriminim të grave në vendin e punës dhe në paga. Bëllma në nënvlerësuat punën e gruas shtëpjarë. Po, ajo, punë e saj është shumë herë në e vështirë dhe ma fisnike se sa punët tuaja shkele shkoqe i bëni jashtë shtëpisë. Në mbrojtje të drejtave të grave për të qenë të barabarta dhe për të mos ju nënshtruar dhunës fizike e asaj sistematike, ka dalë edhe psikologja Ferizaja se Gyltene Dërguti. Ajo ka potencuar se kjo dukurie shëmtuar po tregon se si shoqëri duhet të ndryshojmë pozitivisht çdo ditë më shumë. Mos neglizhoni, qoftë edhe një shoqlok apo fjalë ofenduese. Kur ju bëhet thirrje për ndihmë, se asgjë nuk bëhet e madhe pa qenë e vogël. Jemi të vetëdijshëm se me këtë protestën e sotme dhe me ndëshkimin e personelit që e neglizhuan këtë rast dhe shumë raste të tjera, nuk do të mund t'i rikthejmë në jetë asnjë nga viktimat e vrara, e as Valbonën dhe as Klarën, ndërsa Klara kishte shumë ëndra për të jetuar. Por kërkojmë që t'i aktivizojmë dhe t'i fuqizojmë të gjithë mekanizmat lokal, qeveritar dhe të gjithë si qytetar, të bëhemi gur dhe mur në mbrojtjen dhe parandalimin e dhunës në familje, aty ku vajza, motra dhe nëna të jetoj e frymoj lirshëm në një ambient të sigurt. Bëj thirrje që se cili nga ne ta kryem detyrën me përgjegjësi, detyrën për të cilën jemi të thirrur, me përgjegjësinë më të madhe. Leta di, kryerësit e këtyne veprave dhe ata që shtrembrojnë faktet, se ndoshta ligji mund t'i falë, por ata nuk do t'i falë populli dhe asë zoti. Ndërka që dhe dy aktivistet e të drejtave të njerëzit nga Maqedonia kanë bërë thirrje që të punohet bashkë me institucionet që të mos ketë shkelje të drejtave njerëzore para së gjithash. Ato u kanë dhënë mbështetje grave që mund të jenë viktima të dhunës që të tregohen më të fuqishme për të mbrojtur veten. Unë nuk po du me folë për dhunën ndaj grave, unë po foli për dhunën ndaj njerëzve, që unë jam njeri, edhe qika jam është njeri, s'po du me kufizu në vetëm të drejtat grave, se na larg jemi prej arritjes drejtave të grave, mas pari ti sigurojmë të drejtat e njeriut edhe për juve burrat që jeni këto. Ju veç për neve, nëse ju shkoni edhe keni një pal kundërshtare, më të fortë se ju, t'jeni të sigurt që ju keni me dalë fajtor, jo viktim, fajtor keni me dalë, se një institucionet tona funksionojnë qështu. E na duhet këto me luftu, se t'ki shku policia në Gjakov, në atë moment kër e kanë thirë familja, kër e ka thirë Valbona, nuk kishë ndodhë vrasja.
mos kish pas policia si tem mentalitet patriarkal. Nuk kish ndodh vrasja. Ti kishin pas institucionet tonat të veproshin ato si pas standardeve profesionale, si në gjykata, si në polici, si në të gjitha, ne nuk ishim në këtë gjendje ku jemi tani, me një liqë, me ligje po pa drejtësi, me polici po pa siguri. Ju ftoj të gjithave të mësoni të thoni bolë madhunës, të mësoni të denonconi, po edhe nëse nuk ju marri seriosisht mesajë im është incizoni, incizoni policin, se ne jemi disa njerës me ndikim në opinion, i publikojmë në Facebook, që qërë zotit atë mundësi e kemi, nëse nuk na përkrahin institucionet tjera shtetërore. Valbona shkoj, por idiotat mbetën të gjallë dhe një zote din që ky shtet nesër mund t'i lejnë liri dhe qkojmë plot valbona të tjera. Titull i shkrimit tim ishte mos qofsh valbosh shqiptare sepse vritesh për 5 pare. Edhe valbona ura për 5 pare, ju të gjithë e dini. Unë jam aktive edhe të grupi femrave shqiptare kudo që janë, të gjitha ja solidarizu. I kam ish ushtare të UÇK-së që shumë aktive, kam këtu për para me ju sherin, i kam tjerat këtu. Bro, me kemi diskutu të gjitha këtë temë dhe të gjithë e përkrahim. Stop dhunës, bol ma! I përshëndes të gjitha ato guximtare të cilat bashk me ne do qkojnë qytet më qytet dhe t'ju themi stop idiotave, stop dhunuzve, stop burrave që dhunojnë, stop familjarve që maltretojnë dhe dhunojnë psikikisht, sepse gratë tona të mjeruara janë të dhunuara edhe shpirtnisht, psikikisht, kemi gra plot të cilat kanë bërë vetë vrasje. Gjatë protestës kundër dhunës ndaj grave u shfaqen edhe disa pika artistike që përçonin mesazhe kundërshtuese ndaj kësaj dukurie. Gratë protestuese pas aktivitetit në qendër të Ferizajt kanë zhvendosur protestën e tyre edhe tek objektet e prokurorisë themelore dhe gjykatës themelore për të vendosur në rrethojat e tyre emrat e 101 grave të vrara që nga pas lufta si pasojë e dhunës në familje.